Ndjenjë është me kanë musafir mesin e njerëzve që e kanë braktisë islamin? Për mu, shqiptar me kanë, asnjë gjë tjetër. Shqiptar. Dhe shqiptar me kanë, është krejt në rregull. Jemi shqiptar, të rrim shqiptar, pa dallime feje. Shumë E ka i keni me? Jam i Mejës. Kush Meja? A, kurse din për Mejë, mos e marr Mejës, mikrofonin. Mizanin. Për shka? Ja, të mirë, për më. Faleminderit. Nga. Sot po të shoh tek grupi i Deçanit, arsyeja jote individuale që jeni këtu. Unë sot jam marrë prej Zvicrës direkt, veç kom marrë për që, kurgja tjetër, veç me pa. Shi pi Zvicrës. Po, pushim. Okej. Kam ardhë, edhe u gëzova se të pava ty. Faleminderit. Simpatizoj Edhe për që ta edhe na erdha. pëlqeu për ty. Faleminderit. Do të thonë, Edhe për... ti ke braktis fenë islame. Unë nuk jam, unë jam fesë katolike, shqiptar. Okej, do të thonë nuk je kon musliman. Jo. Na, a e përgjysë jam, në ka bashkë. Okej, do të Përgjysje. thonë edhe ti je pjesë e grupit Deçanit, ose i përkrahur. Kam marrë musafir. Si musafir. Pa, Çfarë ndjenjë është me kanë musafir mesin e njerëzve që e kanë braktisë islamin? Për mu, shqiptar me kanë, asnjë gjë tjetër. Shqiptar. Dhe shqiptar me kanë, është krejt në rregull. Çka prit sot si musafir Du me ndëgju. me dëgju? Çka mas dëgjimit? Mas dëgjimit. Po të thy menja nëjse apo jo? Po, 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 thirri ty me hangër me pi bashkë. Ma- Unë të thashë se jam politikan. Jo, për me hangër, për me hangër me pi vina. Respekt, të respektoj. Në bazë të video si ti shoh, me të vërtet ki simpati te unë, nuk jam politikan, po ndoj jam, Faleminderit. po i ban në hajgare, po e tin çka ban. Për që të punë Me çka- simpatizoj. Me çka mirë është në Zvicër? Unë, në Zvicër, me shtëpia, me dugoja, me qësi, edhe Që- këtu që- edhe me shtëpia, po, me dugoja. Po. A duhet më kanë gjithë qysh biznesmen, më kanë pjesë e grupit Deçanit? Nuk di, Apo jo? nuk di, nuk di, nuk di. E di si e jaftë, nuk di, nuk mos më vetë, kur Po gjatë. je shumë skeptik në këtë Na, mënyrë. shumë faleminderit, nuk di, vallai nuk di. Çfarë mesazhi ju kishe dhënë gjithë njerëzve? Njerëzve, kam, ju muj mi ju thonë se jemi shqiptar, të rrim shqiptar, pa dallime feje, Pa dallim fe. pa dallim feje, pa kur gjo hiç. Këto po thojnë e kena braktis islamin, e po thojnë kena me hin në spodime shka kanë më Unë varros. erdha musafir. Okej, okej, po, po, ama pyetje, edhe unë jam musafir. rrugë, je hin pa adresë. Edhe unë jam musafir. Kur ti jesh musafir në një shtëpi, ti do të me ditë kujt të shku. Shka është për të mirën e vendit, gjithë Jo, shka jo, po, mirë. ama kur të shkosh musafir, ti do të me shku te një njeri i njofshëm musafir, te një njeri që të thirr musafir, te një njeri që e din që kushon, se ti s'un shko te një njeri i huaj, se s'ta gjel derën. Unë atë thash, unë ty të thash simpatizoj. Jo, faleminderit që më punë e mirë. Po se ke ditë që jam unë Moment, këto. Çka është një punë e mirë? Është punë e mirë. Për punë të mirë E. është mirë. Po të nguci ka pak. Çka problem? Po shumë respekt për ty. Ti mu, unë Jo, unë s'njoh. Shumë E mirë. ka i ja, keni për me? ty, jam i Mejës. Kush me? A, kurse din për Mejë, mos e marr Mejës, mikrofonin. Mizanin. Për shka? Për trimënie, për pse Ja, po? ja, ka herojt mas shumë din Kosovë i kin Mejë. Është ka Deçani. 380 janë Mejë. Ka Hana Morinës, ka Shqipëria. Ah, Kështu si e kanë dia dia? Jo, s'ka kështu veç çate pas tani. Po të më me kesh kur të kom pa në emision. Trujt Zoti, faleminderit shumë. Trujt Faleminderit Zoti. E ju të dashur mirë që rrini me neve sepse gjanat e mira i sillin veç na, Kosova Info ju informon për çdo gjë.